do të analizojmë pak më gjatë votën e emigrantëve dhe mundësinë për të realizuar ose jo në zgjedhjet e 25 prillit. Këtë herë me grupin e drejtë për drejtë interesit, është Florian Hackaj, nga diaspora për Shqipërinë e Lirë. Flori, mirë se erdhe, mirëmbrëma. Si ju duket gjithçka po ndodh në nivel politik dhe diskutime teknike që janë bërë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve në lidhje me mundësinë e votimit të emigrantëve në 25 prill? Si fillim faleminderit për ftesën. Mirë se erdhe. Dhe më kryesorja që të mos harrojmë nga fundi, nga rrjedha e diskutimit, ne këtë vot jo vetëm që duam, po do bëjmë çdo gjë që ta marrim sepse na takon që prej 30 vitesh. Keni shpresa? Po mos kishim shpresa, nuk do ishim marrë me gjithë luftën që ne po bëjmë, madje kjo luftë jona është luftë konstruktive, ne jemi pjesë e grupeve të punës KQZ-s, kemi pasur diskutime institucionale me çdo institucion të rëndësishëm në Shqipëri, përfshi ministrin e diasporës, por dhe jemi në grupin e ekspertëve dhe me KQZ-n që prej fillimit të saj në nëntor. Këto shpresa kanë bënë me dëshirën tuaj për të votuar edhe që kjo gjë të bëhet realitet, apo realisht me mënyrën se si po punon politika, sepse duket që ujrat kanë mbetur po aty ku kanë qënë. Ka pasur shumë fjalë, shumë deklarata, madje edhe të shkruara në ligje, por realisht nuk është bërë asnjë gjë. Dhe u bë goxha kohë që nuk ka një adresar, po themi, të gjithë emigrantëve kudo që ndodhen. Ne fatkeqësisht shohim një diaspor në rritje dhe një Shqipëri në tkurje, që kjo impakti social dhe impakti ekonomik që kjo do ketë dhe ka për momentin, është masiv, është domethënë për të mos ta përmendur tani gjëra gjatë se cilë e merr me mend. Pra ne mendojmë, këtë diaspor që po largohet, ose dhe atë që ka 30 vite ose më shumë shtetas shqiptar, këto të si taksa paguës që janë nëpërmjet remitanca, nëpërmjet parave që fusin në vend dhe çdo mënyrë nëpërmjet një apartamenti, këta të kenë dhe një z të vetin. Një shembull konkret është nëse unë me paratë mia sjell dhe ndihmoj sistemin shëndetësor, dhe pastaj kur një familjar i im sëmuret, nuk kam atë sistem shëndetësor që unë dëshiroj në krahasim me vendin ku jetoj, këtë duam ta rregulloj me atë mënyrën tonë nëpërmjet votës, sepse vota është mbështetja, por dhe kritika më e madhe ndaj një politikani. Kemi 30 vite politik, kemi premtime pa fund, nga kjo qeveri kemi samitin e parë diasporës, samitin e dytë diasporës, dhe kemi tani këtë luftë në fund, të këtë zhurmë midis KQZ-s dhe Zotit Majko, që është totalisht e pakuptueshme për një naivitet. Kë nuk kuptoni ju në këtë përballje, po themi, nuk kuptoni ministrinë e diasporës që nuk ka arritur dot t'ju regjistroj kudo që ndodheni me adresat e sakta, apo nuk kuptoni Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që nuk, po themi, nuk e merë parasysh dhe i duket e pamundur propozimi Zotit Majko që ju të votoni duke kaluar nga KQZ-ja dhe jo në përmjet adresave? Për hirtë vërtetës, po punohet. Po punohet, ka filluar shumë vonë puna, po për hirtë vërtetës për momentin po punohet nga KQZ-ja. Pra Zotit Majko, parë disa muajsh, kur KQZ-ja u konstitua, tha tani i takon vetëm KQZ-s. Tani del një zhurmë për mendimin tim mediatike, ku dy aktorët kryesor, si më thënë, luftojnë me njëri tjetrin. Dhe ne, si lëvizje, si grup interesi, kemi zgjedhur një qasje konstruktive, si gjithmonë, si diaspor. I themi, zotri, ti do të jemi të regjistruar në Albania? Shumë mirë, kush është regjistruar në Albania? Le ta bëj kërkesën në përmjet Albania. Ti tjetri nuk e regjistruar, atër po ti veni si KQZ një formular online në një aplikacion të ruajtur nga ana kibernetike e sulmeve, e printon atë dhe e çon me postë në KQZ. Pra të dyja shkojnë në KQZ. KQZ-ja, ku ne ngulim këmb të jemi pjesë edhe monitoruese e gjithë procesit, për një arsye të vetme, ne nuk po luftojmë për të bërë lolo e dikujt për këtë vot në gjykimin ton të shenjtë, sepse është e paprekur deri tani. Nëse kjo vot bëhet gabim dhe bëhet njolloset që me votimin e parë i humblet shumë vlera. Juve ju duket e mundur teknikisht? Ne na duket e mundur teknikisht. Do të thënë nuk ka ndonjë pengesë të madhe teknike që ju të mos arrini të votoni në këto zgjedhje, në 25 prill. Shiko, me adresën është më se normale të kesh një adresë, por ka një problem këtu. Problemi është i mbivendosjes së adresës. Pra, do ngrej këtu para jush një shqetësim shumë madh që ne e kemi dhe ja bëj thirrje edhe një herë Zoti Majko, Zoti Drama, po dhe ministrit jashtëm. Ka oficer diaspore që janë emëruar në Korik. Katër oficer diaspore që janë krye këput dy nga ata, të pak të ata në Itali, janë eksponent politik, kanë qenë drejtues Parti Socialiste në Itali. Dhe tani, ne na kanë ardhur fjalë që këta po lajmërojnë njerëzit dhe po mundohen të gjejnë votuesit e vetë kudo që janë. Dhe ndoshta në një amulli që ka ky proces, para se të votohet, këto numra të përdoren vetëm për nxjerrë fjala bie, nuk ka asnjë të votuar, po në minutë fundit votu u regjistruan 10.000 veta. Dhe këto 10.000 veta do votojnë. Ti mendon që mund të përdoren edhe emigrantët për shkak të përkatësive politike në fazën e regjistrimit? Fatkeqësisht, kjo është diçka që përdoren. Pra ne themi, nuk duhet të ketë fare politikë dhe këta koordinues të diasporës, madje quhen oficer, që dhe fjala nuk shkon në 2021-shin, oficer të diasporës, pse këta duhet të ishin politik? Ka një CV, ka ca kushte pune që ata duhet përmbushin dhe në këtë proces apolitik ose apartiak,
këta duhet jenë më të pastrit në botë. Në qofse do ju këshin zgjedhur ju si oficer të diasporës, a do t'ishit ju po njësoj i paragjukuar si njëri politik? Është e drejta e çdo kujt paragjukoj, por unë fatmirësisht nuk kam asnjë të kaluar partijake. E kuptoj. Dhe ideja është e tillë, ne si grupim jemi shumë gjithë përfshirës. Kemi njerëz që kanë qenë me PS-n, me PD-n, që janë aktivizuar fare. Dhe ideja është të votoj diaspora që të vijë një votë ndryshe për të dënuar këta politikan që sillen në këtë mënyrë me taksat e shqiptarëve dhe me shqiptarët. Politika këtu ka interesat e veta, pa ka diskutim. Edhe përplasjet e veta, edhe problemet e veta dhe problemet e tjera që kanë bënë me organizimin. Diaspora ndërkohë është e unifikuar? E di që na thonë shpesh. Dhe pret që të unifikohet nga Tirana, nga Ministria e Diasporës, nga politika e këtushme apo mund të ishte organizuar ndryshe dhe mund të kishte bërë një presion të vazhdueshëm jo në minutë fundit tani përpara zgjedhjeve dhe mbase ky presion të kishte vlejtur për të vënë gjërat përpara. Pa diskutim që shqiptarët fatkeqësisht atë çfarë ne shohim këtu, fatkeqësisht është edhe në më tej, pra është diçka ne se mentalitetin ose atë çka ke në zemër nuk e lë kur largohesh, e merr me vete. Ideja është që njerëzit janë aq të hapur pas 30 vitesh jashtë, ose edhe këta që kanë më pak vite, sa arrin ta bëjnë diferencën midis shtetit që kanë lënë dhe shtetit ku jetojnë, midis demokracisë reale dhe demokracisë fiktive. Dhe në këtë aspekt ne shpresojmë që njerëzit që na mbledhin të paktën rreth vetes si një grupim që kemi lindur në 17 maj kur dhuna brutale e shtetit, e policisë, e pushtetit kulmoi mbi qytetarët, ne lindëm fare natyrshëm. Dhe kjo është e bukur, ne jemi gjithë përfshirës dhe të gjithë janë të pakënaqur me gjendjen tanishme. Se kë votojnë nesër, të betohem nuk na intereson fare. Nuk na intereson fare sepse ne kush jemi ne ti kërkojmë tjetrin të votojë. Është jemi pjesëmarrës në proceset e Shqipërisë. Duke rritur, edhe përgjegjësinë para cilës ti e vë atë politikanin, shpresojmë që të rrisim siç thot populli edhe stekën e kërkesave. Keni ju përfaqësues, siç mund të jesh ti për shembull nga diaspora për Shqipërinë e lirë apo përfaqësues të tjerë të organizimeve në diaspor që do të jenë këtu gjatë procesit përgatitjeve të zgjedhjeve si një formë presioni që votat realizohet në 25 prill? Fatmirësisht ai presioni jon është pranuar deri në një pikë sa neve sot jemi pjesë e grupit punës KQZ-s dhe kërkesa jon për teknikalitetet e ose modalitetet e zgjedhjeve. Dhe ne kemi kërkuar prej fillimit, jo vetëm të jemi pjesë e këtij procesi, po edhe të jemi pjesë e monitorimit dhe e numrimit dhe ne ngulim këmbë që numrimi i votave të diasporës duhet të jetë në KQZ dhe të jetë live si numrimi më i drejtë, mos të shkojë pranë KZAZ-ve sepse ka një tentativë të tillë. Pra, zoti Celibashi dhe zoti Majko, i them edhe një herë për ta përsëritur. I keni të dy mundësitë, sa zieni cila do bëhet më saktë, ofroni njerëzve dhe mundësinë të regjistrohen online, sepse po nuk merrni postën në shtëpi, nuk votoj dot. Por nga ana tjetër, nëse ka një post që regjistrohet tek një adresë fiktive, në emër Florianit, po aty janë edhe 50 veta të regjistruar, ne ngulim këmbë të ketë një sistem dhe të jemi vetë prezent ku të kërkohen, domethënë mos ka më shumë njerëz të regjistruar në një adresë për të diskualifikuar këto direkt. Mendoj që bëhet dot kjo gjë me gjithë këto filtra që duhet ketë që votat vi e pastër dhe të numërohet drejt, mos jetë manipuluar në një kohë kaq të shkurtër? Unë mendoj që do ketë gjëra që nuk shkojnë siç duhet, por po nuk e filluam. Por nuk e filluan në mënyrë më të mirë të mundshme për këtë sana, sepse kaq kohë na lanë, domthonjë që kur e kërkuan prapë për ne si lëvizje, është arritje. Ju jeni të vendosur që ta filloni që në 25 prill. Patjetër që duhet ta fillojmë. Kështu si janë gjërat për shembull Flori, më thuaj ti aty ku jeton, si do të votoje, procesin pak a shumë siç e parashikon ti teknikisht. Unë ose në Jelbenia do regjistrohesha dhe do bëja kërkesën për vot, që të më vinte vota. Do vinte fletar votë. KQZ-ja më nis letrën e votimit në shtëpi, unë e marr, plotsoj atë që po e mora. Janë 20 një herë dhe vjen pastaj fleta për të votuar, ose si që ka Italia që vinë të dyja për një herë, dhe ti i nisë me votë të ndryshme, ose tek vota e postës, ti fut atë që është sekrete. Keni merak për shumull që posta e këtushme mund tjetë politike? Shumë merak kemi, ma dhe një nga pika që ne fatkesisht, se është institucion shtetëror, po është institucion politik, ku vendosën gjithmonë figura militantësh, ne kemi kërkuar dhe tjetë post nga këto postat e huaj, jo DHL, jo tjera, pa dashur t'i bërë reklam. Sido që na vjen keq, sepse po kërkojmë kështeti jonë, s'po i kemi besim, po në këtë drejtje e kanë sjellë. Kërkoni një ndërmjetës. Në këtë drejtje e kanë sjellë fatkeqësisht vendin. Do ishte edhe mënyra tjera që ne i kemi përjashtuar për 25 prillin, vota elektronike e tjera duan shumë kosto, shumë siguri dhe vetëm një shtet nduket Islanda ka për momentin që ti voton online, domethënë jo verifikimin. Pra, ka një tufë probleme, por ne si grupim kemi qelluar fatmirësisht kokfort, po dhe konstruktiv. Pra dokumenti me cilin po punon KQZ-ja sot është kryesisht i përpunuar nga ne si fillim, po dhe në bashkëpunim me katër grupe tjera interesi që janë pjesë e këtij grupi punës, nga diaspora, dhe të mundohemi bëjmë më të mirën për të cilë diçka ndryshe. Kur pritet të merret vendimi përfundimtar se çfarë do ndodhi? Ka afate, i keni vendosur ju afate KQZ-s apo ju ka premtuar KQZ-ja afate? Shumë pyetje me vend. Kjo faleminderit. Kishte një afat në 28 nëntor, u shty,
domethënë është shtyr tani për në fund dhjetorit, që po i vjen fundi. Me sa gjykojmë ne nuk është akoma diku, sepse ka drafte që na janë çuar ne, pasi kemi vënë ato datat. Limiti i fundit, si e parashikon? Po nuk qe 15 janari, ky proces është thuajse i pamundshëm. Po. Sepse është posta, koha, sa ta marrësh, plus është dhe ndërgjegjësimi i njerëzve, sepse gjithë kjo luftë midis entiteteve politike flitet nga pasore, mos ka të bëjë me taksimin e dy fishë, kjo mos ka të bëjë me këtë ç'është ky detyrim, sepse ajo VKM ka hyrë në fuqi. Pa u biseduar me grupet e interesit. Kështu që njerëzit janë edhe pak të stepur thënë, por i mirë mbrapa shohim ç'a ndodh. Për të nxitur dhe përveç të tjerash të informojnë mirë emigrantët në kohën e durë për gjithë procesin nëse ai do të fillojë. Ndërkohë që ne si lëvizje do bëjmë pamundrën, jo vetëm ta realizojmë, por nëse shohim që nuk realizohet siç duhet, do jemi të parët që do t'i ndërgjegjësojmë për mos marrë pjesë. Nëse shohim që ka tentativa siç janë oficerët e diasporës etj etj. Të kuptoj dhe të falenderoj shumë që ishe me mua në radar. Me siguri do të takohemi ditë të tjera për të parë se si do të vijojë ky proces.